idea. Asta? Opa, rest! Zero, Juni dy ekipet, mat pa disiplinume. Sot keni shans me tregu vetër, edhe me ja vjek denimin. Qepeshe pa publikis, e s'ka këtu pe gjungël, visi ju pse. Pse shumë të mirë, qepesh hamëll. Ky 15 luj, ky e ka rej referin, ky e ka thuj komen, ky e ka rej delegatin, ky nuk o po synet, ky tjetër djekë. Do me thonë, për me vjek denimin, sot ju duhni me lu mënyrë shumë të mirë, më zga bënin e sen më bëmua, ku për juve. Keni më dënu për jetë. Pra, për lojen sot me sukses, një doa trokiti që kemi lumir. Hajde! Peti pak! Miro, kapitino, që? Ka doni. Pe, cilit du të mja nisen? Cilit janë më safet? Safet taj. Ta, ta du të apo? A pe të në kësh, ase? Kësh, kësh. Kuç kuç. Ne më ta lidh një. Zë. Kë kom as gjell. Çka bë dan? A bë dan? Tëpi na fushën. Fushën. Fushën, miro. Kafe. Hey! Kush? Hey, refer. Kush pa fri? Luj, luj, stëne. Ras, stëp. Nan, nan. Kush pa fri? Kush pa fri? Tu. Ha, prit pak. Delegoti. Prit pak, jetu prit. Ce jurda? Ce te lega? Po cu cu referim mare me syza, e. Po cu sta on cât le tu. Edhe atë ti ce federata e Kosovës e ka nenin e vet, nuk guxon me post se në zinxhir guxon me post. A ki zinxhir? Jo. Zinxhir, unë on ski, a? Jo. Hajde. Hajde, skemi në vërmën, hajde. Prit pak, prit pak, prit pak. Prit pak, prit pak. Prit pak. Prit pak, prit pak, t'i kam da t'i. Kino! O paket, o paket. Hajde, hajde, hajde! Orefer! Hej! Shet, shet! Hajde! Hajde, komën! Oj, orefer! Hej, hej! Çalo! Çalo! Hej, hej! Hey! Ta një tesën se pasha zotën t'ja. Që s'pëtaj e për kësi hurë që pëtër. Ti pun ka të mua? Jo, kapitan! Komtet! Që që pëtë thamë? Që që s'kom tëtë? Kapitan! Që që pëtë? Pasha zotën, mos e ku të gjithë pëjtë i ketë! Ketë kom e të pëjtë! Ketë kom e të pëjtë! Daj! Atë kam kitoj! E mi e doj! Ta të mas ljuhe s'pro! Hajde, mas ljuhe, hajde! Hajde! Mirë, pët pak! Pët pak! Hajde! Kolë ljuhe, ja? Hej, edhe një herë! Qoj! Hajde! Qaj! Hajde, papat! Hajde, papat! Bravo, ej, ej! Uaj, luj! Luj, qit, qit! Prit pak! Kërshita! Qaj, me le qa me tërpi luj, bërë! Qaj, me! Kumbërshit! Vashta! Kërshit e mira! Qi e fraut! Bërë, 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 bërë! Bërë! Hey! Hey! Hey!
Cum o tram? Cum se preleț, bre? A, lasă! Pe preleț! Așu! Preleț! Pe preleț! Pe preleț! Sunt nimai așa, tia! A, ciule! Be regula! Tve drotës Kosovës! Pa! Une na ton! Nuk guzaj mu përzi! As une! Asigurimi! Pa shako lidhe, pështu vedet, si këtu, si atje, pse, qka? Si shko lidhe, pa hajte në ato në kucopsh! Po e valohi dal! Del? Po hajte dhe vë! Qe? Hajte! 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 Ato, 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 ato! Ato, po mirë, bele, shko kjo këtu e atje, kallam! Si shko është? Që ku njeni këtu, i vetarotës Kosovës? Ku hajt këtu? Hajt! Zdalojmë veranda në fushën e futbolit në Kosovë. Kanë drejt mu Kosovitë dhe kanë drejt mu Ozi, veç është ndalume thika edhe në orën tjetër. Që? Po, e këto jashtë? E këto jashtë, këtu jemi regullat FIFA-s. Këtu jemi regullat Federatës Ndërkombëtare. Kjo është Ndërkombëtare e kjo është e Federatës Kosovës. Do me honë, kjo është e Omnikut. Dente, aja, valohi këqëre, vës pëtoha, se në tonë kushe dhe që shkallu.